Elena, çfarë mendon për sa i përket inteligjencës shqiptarëve? Shiko, do të dimi që ne po flasim çfarë metodologji përdoret për të marrë inteligjencën. Inteligjenca është disa lloje, nuk është një lloj inteligjence. Ka inteligjencë muzikore, matematikore, pra është e ndarë, duhet ta kemi parasysh këtë gjë. Tjetra, ka inteligjencë që matet për aftësitë kognitive të individit dhe për aftësitë e lindura të individit. Pra duhet kemi parasysh që ka disa lloje, pra është ajo që ke lind nga natyra dhe është ajo që është kultivuar. Ja ke bërë dhe, fëmive, për shkak këtë analizë? Por derisa fëmia im 7 vjeç di anglisht, më mirë sigur ka lindur dhe më mirë se ai që ka lind në Amerikë dhe në Angli, atëherë çfarë pse duhet me ja bë se ai e shfaq atë aftësinë e tij për të mësuar, që do të thotë që e ka të lindur aftësinë vet. E kuptoj. Pra, duhet kemi parasysh që këto teste nuk janë teste që janë të sigurta 100%. Po ti gjithmonë ke thënë që shqiptarët që janë vend, jo, shiko, shqiptarët kanë një zgjuarsi natyrale. Kanë një zgjuarsi. Këtë nuk e them unë. Po të marrësh një raportim të, për shembull, të austriakëve në Shqipëri, që e kanë parë nga arkivi, të komandantit përgjithshëm ushtarak për Shqipërinë, ai thoshte, shqiptarët janë prirur për të shkolluar. Pra janë njerëz inteligjent, të lindur, po nga pikpamja e shkollimit dhe realisht janë. Po do marrim ne, ti marrim ta fëmijët e Shqipërisë, ti çojmë në Japoni, ti çojmë në Evropë, ti çojmë në Amerikë, pse janë para të fëmijët tan kudo ku shkojnë? Që do të thotë që kanë inteligjencë natyrore të lindur. Pra ne po masim inteligjencën natyrore, apo po masim inteligjencën kognitive që mësohet gjatë jetës. Ka ndryshime shumë të vështira.